Inflacioni gjatë muajit që lan pas arriti në 1.7%, duke shënuar një rënje nga muaj janar me 0.6%. Kjo norm inflacioni është më ulta që nga janari i vitit 2018 dhe larg objektivit të Bankës së Shqipërisë për 3%. Sipas Institutit të Statistikave, rënja erdhi si rezultati i zbutjes së inflacionit për grupin e ushqimeve. Çmimet e këtij grupi shënuan rënje në raport me muajin janar, ku rezultoi një shtrëngim i çmimeve me 4.3%. Sipas të dhënave, ndikim në këtë situatë ka dhënë nën çmimi i monedhës euro kundrejt lekut, duke frenuar çmimet e larta të produkteve të importit. Gjithsesi, grupi ushqimeve vijon të mbajë peshën kryesore në inflacion, i ndjekur nga grupi qira, ujë, energji, argëtim dhe kulturë. Ndërsa sipas Instat, rënjet e çmimeve gjatë muajit të shkurt shënoi grupi i veshjeve, këpuzve dhe shëndetësia.